E para lajmëruar disa ditë më parë nga vetë kryeministri Rama, këtë të hënë kanë nisur në Vlipoj prishja ndërtimeve pa leje. Aksioni i prishjes së ndërtimeve pa leje është monitoruar nga zëvendësministri i Brendshëm Besfort Lamallari, i cili u shpreh se nuk do ketë asnjë tolerim dhe se puna do vijë në ditën vazhdim për prishjen e objekteve pa leje dhe shtesa që janë bërë. Të gjithë ata që kanë ndërtuar pa leje, kundra çdo ligji të mundshëm, të gjithë ata që kanë shtuar mbi objektet ekzistuese dhe katet e tjera shtesë gjithashtu pa leje, do të ndëshkohen, do të jenë pjesë e punës së strukturave të IKMT-s dhe policisë së shtetit. Lamallari u shpreh se kjo fazë e prishjes, edhe pse është në nisjet sezonit turistik, nuk prish imazhin, por tregon se zbatimi i ligjit dhe ruajtja e territorit është në funksion të kthimit të bregdetit të qytetarëve. U prishet imazhi kur shohin se si agjencitë ligjzbatuese zbatojnë ligjin, po flasin për palishmëri dhe ligji duhet të zbatuar në çdo kohë, qoftë në tetor, qoftë periudhë sezoni. Sigurisht ndoshta është pak më e ndjeshme në periudhën e sezonit, duket, por në fakt këto janë çështje që duhen zbatuar çdo ditë. Këto janë veprimtari të agjencive ligjzbatuese dhe kjo është mesazhi më i qartë që ne më përcjellim jo vetëm turistëve, por çdo qytetar shqiptar, çdo kujt që mendon që mund të ndërtojë në Shqipëri dhe duhet ta bëjë këtë vetëm sipas ligjit. Zëvendësministri Lamallari u shpreh se përgjegjësia është jo vetëm ndërtuesve, por dhe atyre që kanë lejuar ndërtime. Teksa ne vijojmë me prishjet e objekteve pa leje dhe shtrihen këtij operacioni të gjithë vijnë bregdetarë shqiptare, sigurisht nxjerrin edhe përgjegjësitë ligjore të personave të cilët nuk kanë vepruar ashtu si duhet veprojnë, qofshin këto në nivel vendor apo qendror. Të gjithë hallkave, institucioneve, pushtetit lokal, pushtetit qendror. Në ditën e parë të aksionit janë prishur dy objekte ndërtuara pa leje, ndërsa aksioni do vijë për rreth 1 javë në zonën e Velipojes. Sipas IKMT-s janë evidentuar rreth 15 objekte pa leje që do prishen.